vetëm në televizor e kapar. E tani kur e kapër ball, Dalmat Ademi nuk e lë Lorikçanën pa ja marrë një nënshkrim për panelen e tij. Por e du Lorikçanën, e theu lojtori më mirë. Ai lun shumë mirë. E me tu larguar nga fansit 8 vjeçar, që i del befas për para, ish kapiteni kombëtares shqiptare ka për të treguar historinë e jetës së tij për ball studentëve të kolegjit AAB në Prishtinë. Këtu sportisti që ka titullën e ambasadorit të Kombeve të Bashkuara për objektivat e mijëvjeçarit për Kosovën, u bën me dije të rinjve se nuk pati shumë alternativa për zgjedhjes sa i përket karrierës. Ose do bësha futbollist ose do bësha futbollist. 34 vjeçari tregoi se janë të lashët shëndetësore, ato që detyruan t'i japin lajm të mirën lojës së futbollit. Por kjo vazhdon stërvitjet për të certifikuar në rolin e trajnerit. Madje e di sakt se ku do të ushtronte një rol të tillë nëse i vjen mundësia. Nëse një ditë jerkom dëshirë dhe më pëlqen të qenë trajner dhe mbohet oferta, nuk ka asnjë arsye pse mos jem trajner i Kosovës, pse jo? Por nuk dëshiron ta quaj asnjëherë ekipin shtetëror të Kosovës si kombëtare, ani se mendon që të rinjtë përfaqësuese kosovare janë më të mirë se ata të Shqipërisë. Në këtë frymë lavdërimi për sportistët e këtoshëm, ky ka kritika për drejtuesit e shtetit. 364 nuk bojnë kur gjo, dhe në ditën e 365, kur fitën Malina Kelmendi medaljën e artë, apo kur lojtarët tonë përfaqësohen në asnjë moment, jemi nëpër Facebooka, jemi shumë krenar. Ish kapiteni Kuqezi vlerëson se ishte më shumë xhelozia për suksesin e Shqipërisë, arsye për kacafyetjen në Beograd, se sa flamuri i lëshuar me dron. E kishin më shumë gajinatis. E tani kur po merret me një fondacion humanitar të thirrur me emrin e tij, Cana i ka vënë vetes një kogja mision. Unë kam dëshirë ta bëj një ndeshje bamirësie në Prishtinë dhe kam dëshirë të jetë prezente dhe Zinedine Zidane.